brenda selinë. Po, shëndetje, Ola, unë ndodhem në katin e dytë të selinë. Aty ku vetëm pak momentin më parë u ndajt mbledhja nga zoti Berisha në të njëjtën sallë ku në datën 12 dhjetor ai ka bërë sërish mbledhje në këtë vend, ku për të realizuar këtë mbledhje një prej shoqëruesve të tij ka shkelmuar derën dhe siç mund ta shohim, është komplet e thyer në pjesën e poshtme, po ashtu është e thyer edhe doreza. Nga ana tjetër, se vetëm në këtë mënyrë kanë arritur që të futen në brendësitë të kësaj sale. Po, e pam pak më parë se si u shkelmua dera në fakt. Nga një prej mbështesëve të zotit Berisha. Po tregoj atë që kanë lënë nga pas kësaj mbledhje antarët e grupit të rithemelimit të PD-s, ndërkohë që po ashtu, vetëm pak minuta pasi ata u futën në këtë sallë, kërkuar nga media që të dali jashtë, pasi kërkuan edhe një riorganizim të kësaj sale për të shmangur logon zgjedhim të ardhmen, e cila është vendosur ditët e fundit në këtë sallë të selisë blu. Pa, në pjesën ballore të sallës është e vendosur dhe ndërkohë ata u zhvendosën në krahun tjetër përballë në fundi bie pranë derës të kësaj salle për ta zhvilluar konferencën për shtypa. Zhvendosën edhe të gjitha ulset për zhvilluar konferencën në kënd tjetër për të shmangur këtë logo, ndërkohë që vetëm pak metra më tej po vjen që të mbahet me dyert të mbyllura një mbledhje e kryetarit të Partisë Demokratike e Lulzim Basha, e cila ka mbaruar vetëm pak sekonda më përpara dhe tashmë ka thirrur edhe median për të bërë një prononcim për gazetarët dhe sigurisht do të kemi edhe një koment vetëm pak minuta më tej nga zoti Basha në lidhje me atë që u diskutua në zyrën përballë tij ku zoti Berisha dha një deklarim të rëndësishëm ku tha se vendimet e kuvendit, po ashtu edhe referendumin që si pas ti ishte më i madhi i mbajtur ndonjëherë në Shqipëri, do t'i komunikohen vendimet e këti referendumi me shkrim ku si pas ti 24.000 antarë të PD-s kanë votuar për të shkarkuar nga kreu i PD-s zotit në Basha.